Arratisja spektakolare e shtatë të dënuarve nga burgu i Drenovës në Korçë kanë nxjerrë në pas se sistemi sigurisë në Burgje është një sistem i kalbur, jo profesional i ndërtuar mbi bazën e emrimeve politike, klienteliste dhe korruptive. Ky ka qenë qëndrimi i ashpër i ministrit të drejtësisë Nasip Naço, i cili premtoi reformë të thellë në këtë sistem. Në funksion të rritjes së cilësisë së shërbimeve në sistemin penitenciar, eliminimin e korrupsionit, është e nevojshme të reformohet ky sistem. Është përgatitur paketa ligjore me ndryshimet në ligjin për të drejtat dhe trajtimin e të dënuarve me burgim dhe të paraburgosur, si dhe ndryshime në ligjin për policinë e burgjeve që shumë shpejt do kalojnë parlament. Ne jemi të vendosur për të reformuar plotësisht këtë sistem, duke garantuar në radhë parë të gjitha drejtat dhe liritë themelore të dënuarve që vojnë dënimet në burgjet tona, e gështetuar kjo me marrjen e masave të gjithanshme për të rritur në nivelin maksimal sigurinë në gjitha burgjet të çardor niveli qofshin ato. Gjithashtu Naço ka garantuar reformimin tërësor edhe për shërbimin e kontrollit të brendshëm. Kjo ngjarje evidentoi se sistemi i sigurisë dhe informacionit nuk ka funksionuar, çka sjell si domosdoshmëri reformimin tërësor të shërbimit të kontrollit brendshëm, si shërbimi përgjegjës që garanton marrjen dhe transmetimin e informacionit në kohën e dur. Ministri i Drejtësisë tha se shkruan një grup pune me përfaqësues të Ministrisë së Brendshme, Shërbimit Informativ Shtetëror, Prokurorisë së Përgjithshme dhe Ministrisë së Drejtësisë, të cilët po analizojnë me imësi ngjarjen e ndodhur. Gjithashtu ai garantoi se do të përballet me ligjin çdo punonjës që me veprimet apo mosveprimet e tyre krijojnë terren e mundësi për ngjarje si ajo e Drenovës në Korçë.